بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Emër i Allahut të gjithë mëshirshëm të mëshiruesit. Falenderojmë Allahun Zotin krijuesin e botrave, mirësitë, bekimet, paqja dhe mëshira e Zotit qoftë mbi dashurin e Allahut të dërguarin e tij Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, si dhe mbi të gjithë besimtarët dhe besimtarët që ndjekin dhe e pasojnë rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Allahumma inna nas'aluka al-janna wa ma qarraba ilayha min qawlin aw amal, wa na'udhu bika min an-nar wa ma qarraba ilayha min qawlin aw amal. O Allahu Zot, ne kërkojmë prej teje të na dhurosh xhenetin, sa të jemi gjallë. O Allah, na mundso që të punojmë, të veprojmë dhe të cilëmi ashtu siç ka hija banorëve të xhenetit. O Allah, na ruaj nga zjarri i xhenemit. Sa të jemi gjallë, o Zot, na mundso që të ruhemi nga çdo gjë që mund të bëhet sebeb për ne për të dënuar në zjarrin e xhenemit, për fjalëve, për veprave apo për sjelljeve. Allahumma aslih lana dinana alladhi huwa ismatu amrina, wa aslih lana akhiratana allati ilayha ma'aduna, wa aslih lana dunyana allati fiha ma'ashuna. Allahumma waj'alil hayata ziyadatan lana fi kulli khair, waj'alil mauta rahatan lana min kulli sharr. O Allah, o Zot, na forco imanin dhe besimin. O Allah, o Zot, na rregullo punën e ahiretit, sa ti do të jetë kthimi ynë. O Allah, o Zot, na rregullo punën e kësaj bote, se ne këtu po jetojmë. O Allah, o Zot, bëje jetën tonë shkak dhe sebeb që me të na shtohen sevapët e mira. O Allah, o Zot, bëje vdekjen tonë shkak dhe sebeb që me të na ndërpritën gjunahet dhe mëkatet. Allahumma ij'alna mimmen qala fihim nabiyyuka sallallahu alaihi wasallam, me qëtëma në komën të i bejtin min bujutillah, jetë lune kitab Allahi, au jetë da rasunë në fima bejnëhum, au jetë kurun Allah azza wa jel, illa nëzëlet alehi musëkina, wa gëshijet humur rahme, wa hafet humul melaike, wa dhekara humullahu fima nëjnda. O Allah, o Zot, në bëjnë neve për aty njërëzë për cilët pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë, sa herë që besimtarët në lidhen, të bohen për të përmend Allahun, për të lexuar Kur'an, mëshira e Zotit derdhet mbi ta, përjetojnë qetësi shpirtërore, me lajket i mbulojnë me krahët dhe me flatrat e tyre, mëshira e Zotit derdhet mbi ta. Allahu i përmend atje ku është ai dhe kur çohen pa gjuna dhe pa mëkate. Qofshim ne pjesë e kësaj mirësie të Zotit. Amin. Jemi në vazhdimësi të surës El-Infitar, ajo sure që tjep një kënd nga mënyra se si do zhvillohet shkatrimi i kësaj bote për të filluar bota tjetër. Surat El-Infitar dhe surja para rendëse tjapin një këndvështrim, si kur pa eshe nga një anë, se si ndodh dita e gjykimit. Dhe pika më kulminante e kësaj surë është pikrisht ajeti ku Zoti thot: alimet nefsum ma qaddemet wa akharet. Çdo njëri do ta kuptoj, do ta di se çfarë ka bërë dhe çfarë s'ka bërë. Sa vlerë ka ajo që ka bërë dhe çfarë ka humbur prej asaj që nuk e ka bërë, po faktikisht duhet ta kishte bërë. Sepse në ditën e gjykimit funksionojnë gjërat si që janë. Nuk funksionojnë gjërat me mashtrim dhe me mirazh, si që janë punët njëtë në kësaj bote. Në ahiret gjërat janë të qarta. Për këtë arsye, një prej emrave ditë gjykimit kush është? El haqa, e vërteta. Pra gjërat në atë botë funksionojnë si të vërteta. Nuk janë si në këtë botë, që Zoti për këtë botë çfarë thotë? Me ta el gurur, plaçk, e pa vlerë, po edhe mashtruese njëkohësisht. Nërsa ahireti funksionon vetëm me të vërteta. Dhe njëri ju atë ditë do ta kuptoj sa i ka vlejt lëkura e ti në këtë botë, do ta kuptoj çfarë çmimi ka, dhe njëri do ta kuptoj në atë ditë se çfarë vlere kanë bërë, se çfarë vlere kanë tek Zoti me të vërtet punët e ti. Për këtë arsye do të ketë njerëz ditën e gjykimit që do të zhgënjehen shumë. Do të ketë njerëz ditën e gjykimit që janë vetë mashtruar,
do të ketë njerëz që dikush i ka mashtruar dhe e kanë pranuar dhe e kanë kalu. Mirë po, Allahu nuk pranon vetëm sa të që është e vërtet. E bërë për hirë të vërtetit, që del nga një zemër e vërtet. Çdo gjë tjetër, nuk ka asnjë lloj vlere tek Zoti i gjithësisë. Pra të jetë e vërtet, fe dhe besim i vërtet i pranuar tek Zoti, Islam. E dal nga një zemër e vërtet, pra nga një zemër e cila nuk ka qëllim tjetër, vetëm se me të vërtet Allahu xhelal xhelaluhu. E bërë si pas të vërtetës, e kryer si pas të vërtetës, dhe më thënë si pas Islamit, në fejnë e vërtet, për Zotin e vërtet, me një zemër të vërtet, e kryer dhe e bërë si pas fejës vërtet. Nëse prishet njërë nga këto të katërta, së pranohet. Nëse në të treja dhe nuk është e para, së pranohet. Nëse është e para dhe nuk është e dyta, spranohet, duhet t'i në gjitha këto të katërta me një vend bashkë. Pastaj madhi Zotë Allahu Xhelaluhu drejtohet mendjes dhe shpirtit me fjallën e ti, ja ju hel insanu ma gharrake, bi rabbi kel kerim. Që të mashtroj ty o njëri me Zotën tënd, kaq fisnik dhe kaq bujar ndaj teje. Nga njerë njëri unë e mashtronë lënja e Zotit pa dënim në këtë botë. Por këtë arsye nga një herë dënimi i Zotit në këtë botë është mëshirë për robin e ti. Dhe këtu e kupton njeriu atë që thuhet në Islam, sprova është mëshirë për Zotit. Sprova është argument se Zotit do fort. Pra ti mund të jesh i hutu, ti mund të jesh i zhyt, ti mund të kesh probleme të mëdha, Zoti nuk do që të vazhdosh në atë mënyrë, dhe Zotit tjep një godite që ti, si shtemi në të vish në vete, të kuptosh se nuk i aty ku duhet. Zotit do me të pastru, ti e i rëndu faktikisht, po ti nuk e kupton. Dhe Zotit tjep një shkundje, tjep një shkundje me sprovën që të cilë, në mënyrë që ti të lirohësht në gjunat nga mëkatët. Ose ndoshta Zotit ka përgatit diçka për ty që ti se meriton faktikisht, i shumë nga dalë, i shumë i dobet. E Zotit t'jepi të shtyme, t'jepi goditje, që ti t'arrish aty ku Zotit ka përgatit për ty. Ky është kuptimi i sprovës. Ose të shkum nga gjuna, ose është goditje që t'arrish aty çfarë ka përgatit Zotit për ty. Pra në gjitha situatat, sprova është e mirë. Në gjitha situatat. Sepse nga njerë, dashuria e Zotit, mëshira e Zotit, durimi e Zotit, mirësia e Zotit, sabri dhe durimi e Zotit, mund t'a qoj njërën vetë mashtrim. Që të keqe, ka s'pom në dhe gjë e keqe mu. Pa ti mos u mashtro, thot Zotit, pëse unë nuk dënoj, dhe pëse unë nuk cjellë sprova, që ti të largohesh edhe më shumë. Ja, ju hel insanu, ma gërra kebi robbike el kerim. Mos u mashtro. Sepse nuk është kështu faktikisht, se po erdi dita i gjukimit, gjëra do t'jenë fikse. Se tha i burri moqëm, më mirë tha një e vërtet që dhem se sa çfar? Se sa një iluzion që të gëzon. Më mirë një e vërtet e idhët, ore punët nuk janë kështu. Ditë një gjykimi do të ketë një peshore, fala jo peshorja. Shë që njëri do t'i bëjë logaritë mirë, edhe do t'a kuptojë se ajo që e pret shumë më e vështisë sa kjo që po lënë. Për këtë arsye i tha Zoti i madh njëri, ja ju hel insanu ma gharrake bi rabbi kel kerim, që të mashtroj ty, që të bëjë ty që të hutohesh nga Zoti yt, që të largohesh nga Zoti yt. Kjo nuk është sjellje e mirë. Kjo nuk është sjellje e mirë. Ai t'jep, ai t'ka begatu, ai çdo gjë e ke prej ti dhe ti i kthen shpinën, kjo s'është normale. Pastaj për këtë arsye tha Zoti më një herë mbas saj, alladhi khalaqaka fa sawwaka fa 'adalak. Ai t'i krijoi.
ai cili të përsosi, pra nuk është se Zoti të krijoi. Se Zoti ka krijuar dhe kafshët, ka krijuar dhe gjeprinjt, ka krijuar dhe bimët, ty të ka krijuar me një krim krejt special. Jo vetëm që të krijoi, por edhe të përsosin krijim. S'ka gjë tek njeriu, diçka që është jo në vendin e vet, jo e dur, s'ka gjë tek njeriu. S'ka gjë tek njeriu që sikur mos ishte, s'ka. Edhe ajo që njeriu kujton se është pa funksion, ajo ka vetë funksionin aty brenda. Se Zoti s'ka krijuar gjë kot, s'ka krijuar gjë pa funksion. Alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalak. Dhe të ka ekulibruar, të ka barëspeshuar, të ka... Në të gjithë gjë në trupin tënd është kundrejt një regull i cilë është perfekt. Të gjitha këto i ke prej Zotit, sikur mos kishte gjë tjetër një ju prej Zotit, vetëm se krijimin, për sosmërin krijim, vetëm se, si me thënë, ekulibrin dhe mirë funksionimin që ka trupi i njeriu, dhe mirë koordinimin që kanë gjymtyrët me njëra tjetërën. Ora, si do të ishte jeta e njeriut, po mos ishte gishti tregus. Mos ishte ky tregisht i madh, si do të ishte jeta e njeriut. E sa gjëra të tjera që njeriu mund të ndalet me fjalët dhe të habitet. Mënyra se si depërton bota e jashtme brenda njeriut. Mënyra se si njeriu i ndjen gjërat, mënyra se si njeriu i shijon gjërat, mënyra se si njeriu i dëgjon gjërat, mënyra se si njeriu i sheh gjërat, mënyra se si njeriu mendon, vetëm kaq të mendojë njeriu. Çfarë dhurata është e cila nuk mund të ketë kompensim dhe nuk mund ta bëjë njeriu që ta kthej kokën diku tjetër vetëm tek Zoti gjithësisë. Megjithatë ka njerëz që nuk i kanë këtu shpinën Zotit, fesë dhe besimin. Fi ejë surat i masha a rakebek, në formën më të bukur, në pamjen më të mirë, të ka qëndisur. Çdo njëri është unik në paraqitjen e tij, çdo njëri. Sado që të jenë njerëzit në gjashëm, sado që themi ne këta në binjak, sado që themi ne kyja pasak put kokën babit vet, këta në të ndryshëm. Ai me të vërtetë në pamje mund të ngjajë shumë babit vet, mirë po në shije mund të jetë si mami, s'ka lidhje me babin. Ka njerëz që më parë që i thotë ky ja ka kaput kokën babit kur është se si flet dhe se sillet, ja pas ka kaput kokën mamit. Çdo njeri është unik, s'ka dy. Tek syt e njerëzve nuk ka dy njësoj, tek e folura dhe gjurma që lën zëri njeriu nuk ka dy, tek gjurmat e gishtëve nuk ka dy, tek ADN-ja nuk ka dy. Kanë gjashmëri ekstreme që të rëkon se janë e njëta familje, që të rëkon se është i njëti prind, po jo, nuk ka përputhje absolute, nuk ka, sepse nuk mund të ketë. E kupton se me çfarë Zoti këtë bësh me fjalë, gjithë njerëzit janë gjashëm dhe gjithë njerëzit janë ndryshëm. Dhe çdo njëri funksionon si mrekullin vete. Pra ti s'ke pas dorë, as tek krijimi, as tek përsosmëria, as tek mënyra se si funksionon, as tek të më thënë ti ke ardhë në këtë botë dhe Zoti i madh të ka jeretis, të ka kriju, ashtu si që ka dash i madh i Zotë. Atëherë, pse hutohesh, pse ngatrohesh, pse e këten shpinën Zotit Gjele Gjelalu, pse i përdor të mirat e Zotit për ta idhënu Zotin Gjele Gjelalu, për ta mërzit Allahun Gjele Gjelalu. Nëse kjo do të ndodhë dhe në këtë botë, do të ishte turpë, do të ishte munges edukate, nëse do të ndodhë dhe në këtë botë, kundrejt dikujt që ty të ka bërë mirë, të ka bërë një dhurat, do të ishte munges edukate, po mos të regojshë respekt ndaj ti, po mos të falenderoje. Ndërkohë që çdo gjë e kemi prej Zotit, të menduarit e kemi prej Zotit, ndjesinë e kemi prej Zotit, jetën e kemi prej Zotit, krijimin e kemi prej Zotit, prapë njeriu hutohet. Allahu Xhelel Xhelalu e kujtoi njeriu me melajket që shkruajnë veprat e tij.
si më thënë, njeriu vetëm kur mendon se ka gjithmonë me like që e shoqërojnë, ky është fakti mjaftueshëm që njeriu të heqë dorë prej disa gjunaheve. Së shturp, dhe nuk është as pak e hishme. Me like-et e në krijesat më të mira të Zotit, krijesat më të zgjedhura të Zotit, krijesat që i binden Allahut dhe nuk e kundërshtojnë, dhe ti në syt me like-eve bën gjuna. Dhe me like-et shofin dhe me like-et e shkruajnë. Çudi me njeriu për Zotin. Dhe llogarit kur thon me like-et ditën e gjykimit o Zot, robyt se do vi një moment ditën e gjykimit që njeriu do të thotë s'është e vërtetë. Me like-et do të dëshmojnë. Nëse njeriu mund mohojë edhe dëshminë me like-et. Thotë s'është e vërtetë. Te sa vjen momenti që do i thot Zoti Xhelel Xhelalu, atëherë hesht dhe ja mbyll Zoti, ja bulos Zoti gojën dhe tregon gjymtyrët e tij se çfarë kanë bërë, se çfarë ka bërë faktikisht. Siç e thot Zoti në surën Yasin, "El-yawma nakhtimu 'ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu ya'malun." Do t'i vulosim gojët e tyre se njëri do të vinë një moment ditë gjykimit do të mohojë, jo s'është e vërtetë, jo se kam bërë, se kam thënë. Vjen një moment që i vuloset goja, pra nuk flet dot, të flasin gjymtyrët e tij, këmbët, duart, flet trupi i tij se çfarë ka bërë, Allahu më ruaj. Kiramën katibin janë me like-et që shkruajnë veprat e njeriu, veprat e mira dhe veprat e këqija. Veprat e mira i shkruan melekun krahun e djathtë dhe veprat e këqija i shkruan melekun krahun e majtë. Dhe e përmendëm me sa më javën e kaluar dhe tham që meleku i krahut të majtë nuk shkruan derisa pret 6 orë. Kur njeriu e bën një gjuna, kur njeriu e bën një të keqe, i thot meleku i djathtës meleku të majtës, prit se ndoshta pendohet. Dhe meleku pret 6 orë. Dhe nëse njeriu pendohet brenda 6 orëve, nuk i shkruhet ai gjuna. E nëse nuk pendohet brenda 6 orëve, ai gjuna i shkruhet. Dhe ka nevojë që të bëj tobe dhe istighfar të ri ose të bëj vepra të mira që ta fshijë gjunain që ka bërë. Kjo nuk do të thotë se po të pendohet më mrapa nuk i fshihet. Po kanë thënë dallimi mes një gjunahi i cili pendohet brenda 6 orëve njëri prej tij dhe një gjunahi që njëri pendohet mas 6 orëve, kanë thënë është se të dytin njeriu një herë ka për ta lexuar ditën e gjykimit. Kemi dy lloj pendimesh, pendim brenda 6 orshit dhe pendim mbas 6 orshit. Pendimi brenda 6 orshit, këtë gjuna nuk e gjen fare në regjistër ditën e gjykimit. Ndërsa regjimi mbas 6 orshit, ke për ta lexuar një herë si gjuna ditën e gjykimit dhe kur e lexon për së dyti faqen, nuk e gjen më. E ka fshi gjunahu. E ka fshi istighfari, e ka fshi tobja. Pra leximi i faqes do të jetë dy herë. Një herë e lexon faqen siç është. Çdo njeri do ta lexojë faqen e vet, çdo njeri, gjitha faqet e librit të jetës vet. Nëse është penduar brenda 6 orshit, se gjen fare kur lexon faqen. Nëse e pendu mas 6 orshit, e gjen gjunahin në leximin e parë. Dhe kur e lexon për herë dytë, nuk e gjen më gjunahin, e ka fshirë tobja istighfari i tij. Për këtë arsye ka thënë pejgamberi sa sem tuba limen wajada fi sahifatihi limen wajada kathratul istighfari fi sahifatihi yawm al-qiyamah. Lumprat njëri që në faqen e tij gjendet shumë istighfar ditën e gjykimit. Pra istighfari shumë në një faqe bën që çati të bëj gjunahe ato të fshihen për shkak të istighfarit që ka bërë njëri. Për këtë arsye është mirë që njëri të bëj sa më shumë istighfar, sa më shumë istighfar, sa më shumë istighfar, 1000 herë, 2000 herë në ditë me bëj istighfar. Ky është istighfar. Dhe Zoti mjaftohet njeriu me atë fjalën mas namazit, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Edhe thotë unë bëj istighfar. Allahu xhelel xhelalu kur flet për xhenetlit, çfarë thotë? Wal mustaghfirina bil ashar. Ata cilët i kërkonin falje Allahut në kohën e syfyrit. Pra nuk bëshin gjë tjetër në kohë syfyrit, vetëm se astaghfirullah, astaghfirullah, kërkoshin falje Zotit xhelel xhelalu.
Hel min mustaghfirin fa aghfira la. A ka ndonjë që kërkon falje prej meje që ta fal, siç thuhet në hadithin e 1/3 të fundit të natës. Wa inna alaykum lahafidhina kiraman katibina ya'lamuna ma taf'alun. Ishte dhe ajeti që me sa më mend kemi qëndruar në javën e kaluar, pra me lajket i shkruajnë veprat e robit, se njeriu shumë mirë mund të thotë ditën e gjykimit, kam bër ose s'kam bër. Dhe sill Zoti me atë regjistrin, i cili vërteton se çfarë ka bër dhe çfarë nuk e ka bër. Po mirë, ka mundësi që njeriu ditën e gjykimit para Zotit gjithësisë thotë për diçka që s'e ka bër, e kam bër apo diçka që e ka bër, s'e kam bër? Dhe është para Zotit, ka mundësi. Ka thënë Zotit në Kur'an, wa jahlifune bil kedhi biruhum ja'lemun, i betohen Zotit rejshëm para Zotit, kur fletë Zotit për hipokritët. Edhe Zotit, para Zotit, thotë, vallaj, o Zotit nuk është kështu. A nuk do thotë Zotit për idhujtarët, a nuk të regonë Zotit për idhujtarët në Kur'an, kalu vallaj, rabbina ma kuna mushrikin, pasha Allah, unë Zotit nuk kemi bojë idhujtarit. A se kush e ndan këtë gjë, inqizimin, fakti, thash, do të ketë njerëz që edhe këtë fakt do të mohojnë, do të ketë prej njerëzve që edhe këtë fakt do të mohojnë, besimtarët e vërtet asë kanë nevoj, se besimtarit vërtet nuk i jepet libri për të lexuar me kuptimin, ose nuk i jepet për të qortu, besimtarit vërtet, si tha, Pejgamberi sa se në hadithin e Aishës radiallahu ta'ala anha, men nuk isha l'hisabe, fakat u'dhib. Kush mehet në llogari ditë në gjykimit, do më thënë se po dënohet. I tha nëna besimtarë e Aishës, Pejgamberi Zotit, pa thotë Zotit, fa emma men husibe hisabe njësira, ta Pejgamberi Zotit, pa nuk thotë Zotit në Kur'an, Aishës që do të mehet në llogari të letë. Qëfar tha Pejgamberi sa se? Kale ja Aishës, dhalika el ard, tha o Aisha, kjo është paraqitja, pra ka marrjen në llogari dhe ka paraqitje. Ku është dallimi mes paraqitjes dhe marrjes në llogari? Ku është dallimi mes marrjes në llogari dhe paraqitjes? Paraqitja Zoti i prek disa pika, por nuk jep gjitha detajet. Kështë mënyra se si Allah trajton robin e tij ditën e gjykimit. Nësa marrën logarit dhe thot me detaje, në momentin që po të merën detaje dhe thot se si ke punët mirë. Nëse të vjen kontrolin biznes dhe i futët çdo gjëje me detaje, dhe thot se i qotë dhe të gjëje e diku, s'ka. Nëse vjen për të marru punë, dhe thot se ju një morë vesh më për para dhe punët dhe shkën mirë, ti e shumë i qetë. O, oh, mirë se na erë dhe jebë dhe i kafe bile, se që asë dhe me qaj, se e shumë i qetë se si do dali për fundimi. A i ka për t'i parë gjërat, ka për t'i parë, po ka për t'i parë. Okej, okay, hajtë, si që jemi marrë veshtë. A më në qofë se vena i drejtë e drejtë, dhe i futet me esapë mua betë. Êshtë të vështirë situatë. Për këtë arsye tha Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, Allahu xhallahu robin e tij do ta afroj, dhe në basi ta afroj do të hedhi një perde mes ti, pra mes ti dhe robit dhe njerëzve të tjerë, e Zoti i madhe kujton me disa gjunahe të vogla që ka bërë në dynja. Sto robi, ma më me në filan ditë që ke thonë kështu, disa ardhë, thjesht i paraqit disa gjëra, o robi, ma më me në filan ditë që ke bërë kështu, ke thonë kështu, filan ditë. Dhe njeriu me vetë, ndërkohë që Zoti ja thot gjitha këto, çfarë thot? Fundi im është ky. Thot, kur Zoti më përmend gjëra të vogla, dhe më thonë se situata ka shku keq. Tha, o robim, ti kam fshe dhe ti kam mbulu në dynja, edhe sot po ti fshe, mos ti din njerëzit. Shko se ti kam këthy gjitha këto në sevape. E robi njëriju, pra i mahnit me mshirën e Zotit ndaj ti,
Qëfar tha, o Zot, për e në disa gjunoat më dhaja që unë i kam bërë dhe ti s'mi përmen e fare. Se nëse këta të voglat u këtynë se vabë, jenë ca probleme shumë të më dha që edhe ato si kur të këtheshin se vabë, mirësia madhe të tishtë. Kiramen kati bine, ja'lemune ma te falun. Kur thot Zoti i Madh din çdo gjë që ju e veproni, me lajket e din çdo gjë që ju e veproni, ka për qëllim veprat dhe fjalët, dhe nuk ka për qëllim qëllimet dhe niyetet ose mendimet. Pra me lajket shkruajnë çfarë themi dhe çfarë veprojmë. Se si i kemi bërë, përse i kemi bërë, kush ka qenë qëllimi, me lajket nuk shkruajnë niyetet. Për këtë arsye, çfarë kanë thonë për sinqeritetin? Kanë thënë sekret mes robit dhe Zotit, që me lajket se shohin ta shkruajnë dhe shejtanët nuk e hetojnë që ta prishin. Ai mundohet që ty këtë njët të ta sfumoj, të ta prishi sinqeritetin, t'ja uli vlerat, fusi edhe tjerë tek sinqeriteti yt që kalosh në sifajtësi, në dëshirë për ta ditë njerëzit, për të shpërblyer njerëzit e tjerë, a i mundohet, pa i nuk e din se qëfar jeti në realitet brënda vetës tate, këto nuk e din askush. Sekreti mes robit dhe Zotit, Xhelle Xhelaluhu. Për këtë arsye, nuk ka gjë më të mirë që mund ta lidhë njeriu me Zotin, sesa sinqeriteti i tij. S'ka gjë më të mirë. E Allahu Xhelle Xhelaluhu jep për sinqeritetin e njeriu atë që se jep për asgjë tjetër. Ja'lamuna ma taf'alun, shkruajnë e din çdo gjë që ju e veproni. Po mirë, a e din me lajket faktikisht se çfarë mendojmë ne pavarësisht se nuk e shkruajnë apo e shkruajnë? Nuk ka shumë rëndësi, nuk ka shumë rëndësi. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thënë në ditën e saktë, hadithi i Shaddad ibn al-Aws radiyallahu ta'ala anhu, thotë: Inna Allah katab al-hasanati was-sayyi'at. Allahu ka shkruar koeficientin e shpërblimit për të mirat dhe për të këqijat. Pra Allahu e ka vendosur se si do të jetë koeficienti i shpërblimit për të mirat dhe për të këqijat. Faman hamma bihasanatin falam ya'malha katabaha Allahu 'indahu hasanatan kamila. Kush dëshiron, ka niyetin dhe dëshirën për ta bërë një të mirë, po nuk e bën, pra vullnetin dhe dëshirën e ka, qëllimin e ka, dëshiron ta bëj, po nuk e bën, Allahu ja shkruan te ai një të mirë të plot. Dhe kjo e mirë tek Zoti shpërblehet me sa? Me 10 fish. Men hëmme bi hasenetin fa amilaha, këtë ba Allahu indahu ashru hasenat, ila sebë o mija të dhaaf. E kush e bën, Zoti a shkruan 10 deri në 700, dhe në një koeficient tjetër për disa vepra që nuk e din se sa është koeficienti askush tjetër për Zoti gjithësisë. O men hëmme bi sejjetin felemi amelha, këtë ba Allahu lehu, ketëbahallahu hasene. E kush dëshiron me bojt keqe, po nuk e bën, a Zoti a shkun ati për një sevap? E shkun Zoti se kur ka bojt një të mirë. Kanë thënë, qofse nuk e bën për hirt Zotit, qofse të rriqit për hirt Allah, se në qofse të rriqit se pa policinë aty drejti, si shkruhet sevap? Qofse të rriqit se pa të frikë, qofse të rriqet se ishte durashi, si shkruhet? Qofse të rriqet se si punoi interneti, si shkruhet? Qofse të rriqet për hir të Zotit, ka një hadith tjetër që thot: idha tarakaha min jara'i, qofse njeriu e lën prej frikës ndaj Zotit, prej turpit ndaj Zotit xhel xhelalu. Wa man hamma bi sayyi'atin fa'amilaha kataba Allahu indahu sayyi'atan. E kush dëshiron ta bëjë një të keqe dhe arrin ta bëjë atë keqe, Zoti ja shkruan vetëm një të keqe.
Thot Zoti i Madh Allahu Xhelaluhu, ya'lamuna ma taf'alun, innal abrara la fi na'im wa innal fujjara la fi jahim. Innal abrara, të mirët, njerëz të devotshëm, njerëz të përkushtuar ndaj Zotit, la fi na'im, janë në begati, në mirësi të vazhdueshme. Asnjëherë nuk ju pritet aty në lumturia, kënaqësia, begatia, gjithmonë kanë me vete. Kanë thënë si në këtë botë, edhe në jetën e varrit, edhe në ditën e gjykimit. Innal abrar. Atë lind pyetë kush janë el abrar. Shif ajetet e Kuranit ku Zoti thotë në Kuran el birr. Shif ajetet e Kuranit ku Zoti thotë në Kuran el birr. Lejse el birra an të wallu gjuhakum qibela el mashriqi wal maghrib, walakin el birra men amana billahi, wa malaikatihi, wa kutubihi, wa ljomi el akhiri, wa ata dhe el kurba, wa el miskin, wa sabirina fi dharrai, wa fi lbësai, wa dharrai, Allahu Gjellegjari ka përmen, ku thot, nuk është mirësia që të cilin i majtas dhe djathas nga linjat e perëndimi, mirësia e vërtet është kush e beson Allahun, kush i beson pejgamberët, kush i beson librat, kush i beson melajket, kush e beson ditën e gjykimit. Mirësia e vërtet është ai njeri i cili është i durushëm në të mirë dhe në të keqe, ai njeri i cili shpenzon kur ka dhe kur nuk ka, për të afërmit, për njerëzit e varfër, për njerëzit nevoj. Pastaj çfarë? Wa aqama salata wa ata zaka. Ai që fal namazin, jep zakatin. Ulaika humus sadiqun. Këta janë ata që janë besimtarët e vërtet. Besimtari i vërtet është ai i cili ka vepra. E njëri që është i tillë, po të shofësh këtu çfarë përmendni për Zotin përpara? Përmendi disa gjëra para namazit, përmendi disa gjëra për para zekatit, përmendi disa gjëra për para asaj që i takon Zotit, përmendi disa gjëra që kanë bëjnë në njerëzit, që do të thot njëri i mirë dhe besimtari vërtet është ai cili edhe me njerëzit është i mirë, po edhe me Zotin do me qenë i mirë. Edhe çfarë i takon njerëzve dhe më shumë se që u takon, u a jep njerëzve, po edhe çfarë i takon Zotit mundohet me qenë korrekt. Lexoj këtë ajet të surës Al-Baqara i cili fillon lejse al-birra dhe e kupton se çdo të thotë me qenë min al-abrar. Wa innal fujjara la fi jahim, innal abrara la fi na'im wa innal fujjara la fi jahim. Njerëzit e këqij e kundërta e këtyre besimin nuk e kanë, bamirësinë nuk e kanë, namazin, zakatin nuk e kanë. La fi jahim, jeta e tyre në këtë botë kthehet në ferr. Në këtë botë, në jetën e varrit dhe në botën tjetër. Ai që është i lidhur me Zotin, Zoti ja ndriçon jetën në këtë botë para ahiretit. Ai që është i shkëput nga Zoti, Zoti ja errëson jetën në këtë botë para botës tjetër. Për këtë arsye gjen njeriu i cili nuk ka lidhje me Zotin, mundohet të gjejë dritë për veten e vet në çdo kushë, në çdo mënyrë. Ndo njëherë kujton se është pushteti ai që do japja dritën që i mungon. Ndo njëherë kujton se është fama, ai që do japi dritën që i mungon. Ndo njëherë kujton se është paraja, ai që do ja çeli dritën që i mungon. Ndo njëherë kujton se është epshet dhe kënaqësit, ai që do japi dritën që i mungon. Pa faktikisht asnjëra prej këtyre nuk ta japat dritën. Sepse Zoti në Kur'an ka thënë: "Wa man lam yaj'alillahu lahu nur, fama lahu min nur." Kujt nuk i jep Zoti dritë, nuk mund të ketë dritë. Ati që Zoti ja ka fik dritën, nuk mund të gjej dritë vetëm si tek Zoti i gjithësisë. Au ka dhulumatin ba'dhuha fawqa ba'd. Siç e tha Zoti në Kur'an, si puna e errësirave njëra mbi tjetrën. Idha akhraja yadahu lam yakdiraha. Po ta nxjerri dorën, nuk shef as dorën e vet. Kjo është shembulli atyre që janë larg Zotit. Shembulli atyre që kanë humbur dritën e Zotit është shembulli tot Zoti në Kur'an. E njeriu i cili është në errësirë mbi errësira,
i zhytur në detin e thellë, nat, s'ka diell, nat, në det, i zhytur në fund dhe në thellësit detit, që deti me qenë diell jashtë, po shkosh poshtë, qa në, humbet drita, bët, ati poshtë është nat. Këtu jo vetëm që është poshtë dhe thellë në det, po edhe jashtë ishte errësirë, dhe jashtë ishte fortunë dhe vranët. Qa tha Zoti i Madh? Dhulumatun, ba'du ha fauka ba'd. Elhamdulillah. Dhulumatun, ba'du ha fauka ba'd. Idha akhraja jedahu, lem je kedi raha. Wa men lem je gjali lahu lehu nuran, fe ma lehu min nuran. Kujt nuk jeb Zoti drit, s'ka se si t'ket drit. Kujt nuk jeb Zoti lumëturi dhe gzim, nuk mund t'ket, sa do që t'vrapoj, sa do që t'bëj në këtë bot, nuk mund t'ket. Se është punë shpirti kjo punë. Është punë shpirti. Dhe shpirti nuk mund të ndizet, nuk mund të marri dritë, vetëm nëse lidhet me Zotin gjithësisht. S'ka mënyrë tjetër. Për këtë arsye, përpara këtij ajeti, Zoti çfarë tha? Çfarë tha? Allahu nuru semawati wal ard. Me thelu nurihi, në faqen më përpara. Në një të surë, suratul nur, këtu përmend Zotit, ç'është drita e Zotit. Dhe në jetën mbrapa përmend se ç'është errësira kur je shkëput nga Zoti. Tha Zoti xhelel xhelalu, Allahu nuru semawati wal ard mathalu nuri ke mishkatin fiha misbahun al misbahu fi zujaja az zujajatu ka'annaha kawkabun dhurriyun yuqadu min shajaratin mubarakatin zaytunatin la sharqiyatin wala gharbiyatin yakadu zaytuha yudhi'u walau lam tamsashu nar nurun ala nur Jehdi Allahu li nurihi me njësha. Dritë mi dritë, tha Zotë i Madhë, Allahu është drita e vërtet e qijeve dhe e tokës. Pra kush ka humë Zotin, ka humë dritën. A i një që është largë Zotit, është largë dritës. E ke pa vetën tatë ti kur largohesh nga Zotit jotë, qërë të ndodhë ty kur të ftofet besimi? Kur themi në nga u kaftof besimi, kjo fjallë nga u kaftof besimi, është fjallë ëmbël shumë. E vërteta e fjalës mu kaftov besimi është ti e largu prej Zotit, dhe më thonë drita e Zotit është zbehur të këti. Se ti e shafër Zotit do të thotë si e shumë ndriquar. Allah është drita e vërtet e qijeve dhe e tokës. Shembulli i dritës e Zotit është si shembulli dhe në funda jetit. Qarë thonë djetarët? Shembulli i dritës e Zotit ku? Ku? Në zemrën e besimtarit. Sa jetës ka kuptim, po të përkthehet fjalë për fjalë. A jetë nuk ka kuptim, po të përkthehet fjalë për fjalë. Shembulli i dritës e Allahut në zemrën e besimtarit është si shembulli i kandilit i cili është i mbushur me vaj nga pema e ullirit e cila është një pemë e bekuar as e lindjes as e perëndimit. Vaji i saj është vetë shkëlqen, edhe sikur mos kishte fitil brenda që të ndizej, dritë mbi dritë, Allahu prek me dritën e tij këtë dorë për robët e tij. E kështu Zoti jep shembujt për njerëzit. Ti kur ke probleme me besimin, do thotë se je largu nga drita. Për këtë arsye njeriu kur është larg besimit ka shumë stres, ka shumë probleme, ka shumë halle, ka shumë siklete, ka shumë brenga, ka shumë pyetje, ka shumë pikçuditse në mendjen e tij që nuk i gjen dot zgjidhje, nuk di çfarë zgjidhje t'u japi. Pse se mungon drita? Është shembulli i dikujt që është nitur në elë dhe s'di nga është dera, s'di nga është dritare, s'di ku të kapet, s'di çfarë shohë, s'di çfarë. Sado që të mësohet synin i tij me ambientin ai prapë është në errësirë. Nuk mund të krahasohet ky njeri me njëri i cili është jashtë në një ambient ku ka diell, ku ka dritë, ku ka komunikim e kështu me radhë. Kështu është shembulli. Dhe ky ajet innal abrara lafi na'im wa innal fujjara lafi jahim është ajeti i dritës dhe ajeti i errësirës. Ata që janë të mirë dhe përkushtuar ndaj Zotit janë ndriçuar nga Zoti i tyre, sa janë në këtë botë, sa janë në jetën e varrit, sa të jetë dita e gjykimit derisa shkojnë në xhenet. Ata që janë shkëput nga Zoti i tyre, këtu janë në errësinë, në varr do të kenë edhe më shumë errësinë, ditën e gjykimit daha më beter situata e tyre derisa të përfundojnë në vendin e errësirave që është zjarri i xhenemit. Allahu na ruaj.
إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم يصلونها يوم الدين. Do t'jenë në mirësi dhe begati të përhershme dhe të vazhdueshme, ndërsa këta të tjerë do t'jenë në ferr, në dëshpërim, në vuajtje të vazhdueshme të përhershme, jaslona hajo me din të cilën konkretisht do t'a prekin dhe do t'a shijojnë ditën e gjykimit. Sepse këtu nëse ka dritë dhe kënaqësi shpirtërore, këtu ti mund vujsh, pavarësisht se shpirti jot është i mush me iman, pavarësisht se ti je i kënaq me atë që Zoti ka shkruar për ty, po ti në këtë botë mund vujsh për bukën e gojës, ti në këtë botë mund të jesh jetim, ti në këtë botë mund të jesh që njerëzit kanë lënë mas dore, ti në këtë botë mund të jesh i akuzuar, ti në këtë botë mund të jesh mas hekurave, ti në këtë botë mund të jesh i shtypur, ti në këtë botë mund të jesh. Atë ku është ajo mirësia dhe bekimi i Zotit? Është në shpirt dhe në zemër. Mirë, po do ta prekësh një ditë, ditën kur dalsh përpara Zotit, ditën kur shkosh në xhenet. Edhe këta të tjerët, edhe pse janë errësirë dhe janë vujtje, ndoshta në këtë botë ata janë udhëheqës, ndoshta në këtë botë ata kanë pushtetin, ndoshta në këtë botë atyre nuk i mungon asgjë, ndoshta në këtë botë ata janë triumfator, ndoshta në këtë botë ato kanë gjithçka në dorë. Po këtë errësirën që e vujnë nga mrena, do të vinë një moment që edhe do ta prekin. Se kur shkojnë përpara Zotit, Zoti bëj dobi, as pushteti, as pasuria, as ushtria, as policia, as qeveria dhe asgjë. Të gjitha do t'i lejnë këtu në këtë botë. Dhe kur dalin përpara Zotit, do dalin fillikat e vetëm, të zhveshur nga çdo lloj posti dhe ofici që kanë pasur në dynja. Wa kulluhum atihi yawm al-qiyamati 'abda. Të gjithë do t'i paraqiten Zotit në botën tjetër, ditën e gjykimit, abden, abden do të thotë rob, sklav. Ska ditë as mbret, as ministër, as kryeministër, as oficer, as komandant. Ska ditë as bos, as shef, as drejtor. As imam nuk ka ditë, ska. A ditë janë gjithë zhvesh, në çdo lloj ofici. El mulku jo me idhin lillah, pushteti absolut atë dit, me të gjitha e mërtimet e veta, është i marrë nga Zoti gjithësis. Limen il mulku jo, lillah il wahid il kahar, kujti të akon pushtetit dhe fuqia në këtë dit, së përgjigjet as kush, përgjigjet Allahu për vetën e ti, së kam bet kush që të përgjigjet, i takon Allahut, Zotit të vetëm të plot fuqishëm. Tre herë bëhet kjo pyetje dhe tre herë përgjigjet Zoti i Gjithësisë, pastaj urdhërohet Israfili që të fryjë surit, edhe pastaj do të fillojë ringjallja e krijesave. Po do të ringjallen krijesat, do të ringjallen fillikat, do të ringjallen njerëz të thjeshtë, do të ringjallen robër përpara Allahut xhelel xhelalu, lumë për atë njeri i cili përgatitet për këtë ditë. Njerëzit e mirë janë në mirësi të përhershme, e cila nuk shkëputet kur, po që do të shijojnë realisht, jo me din. Njerëzit e këti kanë vuajtje dhe dëshpërim të vazhdueshëm, po që realisht do të jetojnë, do të shijojnë, do të prekin ditën e gjykimit. Sepse në këtë botë ka mashtrim, a thamë në këtë botë ka mashtrim. Mund të jetë shumë i mirë dhe vunë, dhe ty t'jep imazhin pse duhet vuj kjo që është musliman. Dhe mund t'jetë shumë i keq dhe ja kalon shumë mirë, sepse ti je në sprovë. Thu, po si ka muslimë, dhe kjo është kokra qafirit. Ma ateist, ti ateist, dhe ti heci jeta ka qimarë. Kjo është mastrim, është sprovë. Se Allahu Xhele Xhelalu këtë botë dhe mirësit e kësaj bote, ja jep atyre që nuk i do, po mund t'ja jep edhe atyre që i do. Ndërsa besimin dhe botën tjetër, Allahu nuk e jep vetëm sa tyre që i do. Jo me tu blesarair, të fshehtat dhe sekretet e Zotit do të zbulojmë kur, ditë në gjykimit. Të fshehtat dhe sekretet tona do të zbulojmë dhe do të shohim me të vërtet ditë në gjykimit. Në mënyrë që mos të çuditemi dhe mos të habitemi, që me qenë të ka jeti alimet nefsum ma kaddemet wa akharet.
A ti do të kuptoj njështë qëfar ka bërë dhe qëfar s'ka bërë. A ti do të kuptoj qëfar ka bërë dhe qëfar s'ka bërë në vërtet. Ose si shta e Zotit në suar më përpara, ma katë dëmet, alimet nefsum më ahdarat. A ti do të kuptoj njështë se qëfar ka vlerë. Dë sure, njëra thot, a ti do të kuptoj njështë se qëfar ka vlerë të këzotit gjithësis, dhe në suar në këto thot, a ti do të kuptoj njështë se qëfar ka bërë dhe qëfar s'ka bërë. Çfarë ka bërë dhe çfarë duhet bënte? Çfarë ka bërë që s'duhet ta bënte? Dhe çfarë s'ka bërë që duhet ta bënte? Çfarë ka bërë dhe duhet shtonte prej saj? Dhe çfarë s'ka bërë që faktikisht edhe më shumë duhet largohej prej saj? Yaslawnaha yawmiddin. Pra kur do të sheshohen gjërat yawmiddin, ditën e kthimit të hakut të kizoti i vetë. Gjeneti është hak për disa njërës, do të kthehet prona të kizoti. Gjehenemi është hak për disa të tjerë, do të kthehet prona të kizoti. Kur të të ndodhë kjo punë, ditë një gjukimi? Am ndodhë kjo punë në këtë botë, ndodhë dhe së ndodhë, po nuk është kusht që të ndodhë, asë nuk është tërgua që të ndodhë. Po që të ndodhë ditë një gjykimit, të ndodhë ditë një gjykimit. A është kjo thirje që njërzit heshtin për balë zulumit dhe padrecis në këtë botë? Jo, s'ka lidhë. Në islam thuhet, shahidi më i mirë të këzotin botën tjetër është ai cili ka thonë të vërtetën dhe është ekzekutuar për të vërtetën. Dy janë shahidët më të mirë të këzotin. Një Hamzaj, që sa arrin kush, dhe dy, a i që është për balë me zulum qajnë dhe ka thonë të vërtetën dhe aje ka ekzekutu. Pse ka thonë vërtetën? Islami asnjëherë nuk ka bërë thirrje që tunim qafën për balë padrejtësive, apo të na shkelin tjerët në këmbë. Kur s'është thënë në asnjë nënt islamit një gjë e tillë. Islami po orienton se njeriu duhet të masi mes dëmit dhe dobis tek siguria, sa mund të realizohet, sa nuk realizohet, etj, etj, që mos bëhen hapa ku prishet qetësia, ku prishet siguria, etj, etj. Po që islami të lejoj pa drejtësi në emër të fesë, se të da morin botën tjetër, kur nuk e thot islami këtë gjë. Se është tentuar herma se e thuhet që fet i përdor fet, pra klerin, njerëzit e fesë, i përdor çdo lloj qeverie dhe pushteti për të arritur synimet e veta, thjesht e kanë përdorur si është teoria e Marxit dhe Engelsit, që feja thjesht ka qenë drogë dhe opium për popujt, në mënyrë që pushtetit bënd të zhdonte, dhe feja ju thoshtë e njëzve e keni në botën tjetër, po kështë që duroni zulumin dhe padrecin. Kjo nuk është fej, dhe asë një fej se thotë këtë. Fas për fejn që ka arë nga Zotë i gjithësis, po që produkt njërzor, po është e vërtet. Përdoret feja, përdorit njëzve dhe fejës, për të arritur pushteti, apo për të arritur instancat, caktuar qëllimet e veta. Allahu në rujt. Yaslawnaha yawmiddin wa ma hum anha bighaibin. Do t'i përjetojnë të prekshme begatit apo dëshpërimin dhe ndëshkimin ditën e gjykimit, ditë prej së cilës ata nuk mund të mungojnë. Ditë prej së cilës ata nuk mund të mungojnë. Ska ditë të djosës, e disë është muna, së por ingjallë mund, nuk ka mund. Ti e gjvesh nga çdo lloj vullneti dhe dëshire, ska më. E disë është muna, të flejmë i herë gjumë, pastaj dalim të japim lëvarje. E disë nuk është koha tani, se po na vretë sytë këtë djeli, edhe unë mytë e më djerë, sa që këmë bëjmë i dushë dhe parfumosemi. Ska ditë e fare. Wa ma hum anha bighaibin, ditë prej së cilës ata nuk mund të mungojnë, pra janë prezent, do të jenë prezent. Se nuk ka ditë pushtet dhe fuqi askush që të mbrohet, në çifet, gjej në një situatë, në një gjë që s'ka asgjë atë ditë. Toka do të jetë e sheshtë atë ditë. Toka do të jetë e fortë atë ditë.
toka do tjetë lëmuar atë dit, toka do tjetë pas një shenjë atë dit, toka do tjetë rrethuar me melajket banor të qielit me 120 rjeshta atë dit, toka do të ketë xhehenemin që edhe po kot po themi, po tentoj dikush ku të shkoj, do të bjerë në xhehenem. Ska ku të shkoj, e zemë se i kaloj 120 rjeshta, me lajkes pastaj ku të shkoj, do të bjerë në xhehenem. Ku të shkoj? Nga to që të shkoj është xhehenemi. Xheneti është larg, duke dhe më është larg. Edhe duhet pa tjetë të kaloj qëfar urën, po urën nuk e ka kuj pultin e urës në dorë, që ti kaloj gjithë të sfida dhe në fund fare të shtypi pultin dhe të shtrohet ura. Procedura të ditë gjykimit. Wa ma hum anha bi ghaibin. Ditë në të cilën ata nuk mund të mungojnë, nuk ka se si me qenë vetëm se prezent atë ditë. Sepse është çështja e kujt, çështja e Allahut. Është ndorë të kujt, ndorë të Allahut. E përderisa është çështja e Allahut, ndorë të Zotit, atëherë s'ka një dy atë ditë, s'ka. Atëherë çdo gjë atë ditë funksionon, çdo gjë atë ditë funksionon sipas atij ligjit të Zotit, çdo gjë funksionon sipas atij rregullit të Zotit dhe nuk mund dali kush, nuk mund përjashtohet kush, nuk mund dali nga rregulli i Zotit askush. Oma hum anha bira i bin, dit në të cilën ata do t'jenë prezent, dit në të cilën ata nuk mund të mungojnë, pra dit që njerëzit nuk do t'i shmangen, njerëzit dhe gjinë, nuk mund t'i shmangen, nuk mund t'i bëjnë dredhi, nuk mund t'i devijojnë kësaj dite. Se për këta është si e ka e me dita gjukimit, si e ka e me, jo mu dinë, dita e gjyqit, dita e llogarisë, dita e kthimit të borxhit, dita e larjes së hesapeve. Po nuk që njeriu prezant, s'ka gjyq mungesë tek Zoti i gjithësisë. Se po të ishte puna për gjyq mungesë, nuk na kishte sjell fare në këtë botë. Çfarë do të ndodhte ditën e gjykimit, sikur Zoti na kishte ngjall pa na punë në këtë botë, do thoshte hajde filani. Po. Ti je filani po. Ti po të kisha ardhë në dynja ke pas për të bo 1, 2, 3, 4, 5, 5, 10, 10, 30, 100, 200, 1 milion, 2 milion. Kështë që veni jotë është në xhehenem. Mund të kundërshton të kush Zotë në gjithësis? Ashtë e vërtet kështë që po thotë Zotë në gjithësis? Hajde ti filani po, ti ke pas për të qeni burri mirë, ti ke pas të bo musliman moshën kaq vjeçare, ti ke pas për të bo dhe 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 për të bo, ti meriton xhenetin e obim. Ka kush i del për para Zotit? Ka kush dyshim në këtë që kështu ka pas për të ndodhë? Ska dëshim. Allahu fiksoje këtë regull se do të duhet njët. Allahu nuk i trajton njerëzit me atë që di për ta. Allahu i trajton njerëzit me atë që ato veprojnë. Allahu i trajton njerëzit me atë që ata veprojnë, jo me atë që Zoti di për ta. Do argument për këtë punë. Ka dy argumenta shumë të fortë për këtë fjali, për këtë regull. Argumenti i parë është iblisi. Argumenti i parë është iblisi. Ku ishte iblisi? Ku ishte iblisi? Ku kishte arrit iblisi? Ke me lajket. Ku përfundoi iblisi? Për jashtim një herë për gjithmonë nga mëshira e Zotit. Pyetja është shumë e thjeshtë. Allahu a nuk e dinte që iblisi në një moment caktuar të jetës tij do të përjashtohet një herë për gjithmonë nga mëshira e Zotit? E dinte Allahu këtë punë apo jo? Si e la Zoti që iblisit ngjitet deri në gradën e melajkeve? Allahu e ka trajtuar iblisin ashtu siç e sjell iblisi, jo çfarë ka ditë Zoti për iblisin. Balaam ibn Baura, për cilin Zoti tham Kur'an shembulli i tij është shembulli i kujt? Shembulli i qenit. Kishte arritur në atë gradë tek Zoti i gjithësisë, që po të bënte i lutje Zoti sa kthente lutjen mbrapsht. Në një moment e humbi gjithçka, tha Zoti shembulli i tij është shembulli i qenit. Si i bërtet, si e manafra i prap, jelheth, e nëzjetë gjuhën jashtë. Qa boni? Në një moment, a i thao zotë shkatroje Musajnë.
Kë i lutët Zotit për kë? Për çfarë e mashtroi këtë njeri? E mashtroi mëshira e Zotit dhe afrimiteti që i pati dhonë Zotit Xhelel Xhelaluhu. Po mirë, Zotit gjithësisë nuk e dinte që ky njeri në këtë moment, në këtë ditë, do të bëj këtë duan kaq të çmendur, të palogjikshme. O Zot, shkatroje Musajn? E dinte Zotit apo nuk e dinte? Pse e lejoi Zotit që ky deri në këtë moment të ishte i gradës që lutja e tij nuk thehej mbrapsht? Zoti i trajton me atë që veproi dhe me atë që di Zoti se ç'do të bëjë. Sepse Zoti është i drejtë. Dhe Zoti gjithmonë i jep hapësirë njeriu që të reflektojë. Pastaj vjen një koment, sa kohë kemi? Mirë, da mbyllim me këtë. Pastaj vjen një koment për ditën e gjykimit dhe një shpjegim për ditën e gjykimit shumë interesant se ç'është dita e gjykimit. Në Kur'an herë mas here na paraqet si thamë ne këndvështrime mbi ditën e gjykimit, tablo që zhvillohet ditën e gjykimit. Ktu Zoti më na jep një situatë ose një koment shumë interesant, më falë dhe të veçant, se që është dita gjykimit. Ua ma hum anha bëgha i bin, pasaj ta, ua ma e drake ma jo më tin. Thumë, ma e drake ma jo më tin. Dy herë ka bo pytjen, pasaj ta përgjigjen. Në Zotin e madhë që të na forcoj, si në këtë botë dhe në akhirat. Nësë Allahun, Zotin e gjithësis, që të na bëj për aty në njëzër që në mban afer ti, na jep për i dritës ti, na bekon me të mirat e ti, na lumturon me mëshirën e ti, Allahu na lënd në këtë fe dhe në këtë besim, deri në momentin e fundit, kur do të dalim nga jeta e kësaj bote. Amin. Zoti na falë gjunahet, Zoti na falë taksiratët dhe mangësit që kemi, se shpëton një i për tyre, e Zoti i madh e bëft këtë bot sebeb që të fitojmë kënaqësinë e Allahut, mëshirën e tij dhe xhenetin e tij.